Më rafting në kanjonet e lumit të Som. Valle e panajir me prodhime bio të zonës, kështu u çel sezoni turistik në Skrapar, ku i pranishëm ishte presidenti i Republikës Ilir Meta. Dua të shpreh besimin se Skrapari shumë shpejt do të jetë një nga destinacionet më të rëndësishme turistike në gjithë rajonin, sepse vendet tjera investojnë për të krijuar mjedise artificiale për rafting, ndërsa ne i kemi unikale dhe të papërsëritshme edhe me ato të vendeve më të njohura dhe më të mëdha. Turizmi dhe zhvillimi i bujqësisë të ndërlidhura së bashku, sipas presidentit të Republikës, janë një mundësi e mirë për të gjitha familjet në këtë zonë. Është e vështirë të gjesh dhoma në Skrapar për të sjellë miq edhe të ftuar. Dhe kjo është një gjë pozitive. Ashtu sikur se është edhe një sfidë, sepse rritja e turizmit dhe vizitorëve kërkon edhe rritjen e kapaciteteve akomoduese, kërkon edhe përmirësimin e infrastrukturës, po kërkon edhe përmirësimin e cilësisë së shërbimit, e mënyrë veçantë kërkon edhe ruajtjen e traditave të zonës. Çelja e sezonit turistik në Skrapar përkoi edhe me Ditën e Europës dhe presidenti i Republikës përsëriti qëndrimin e tij për integrimin evropian të vendit. Jemi në një moment pozitiv, i cili me punë dhe me më shumë përqendrim mund të finalizohet me një vendim pozitiv për çerjen e negociatave të Shqipërisë në Bashkimin Evropian gjatë muajit qershor dhe po të punojmë edhe më mirë të gjithë së bashku, po të jemi më të përqendruar tek sfidat me cilat ndeshet vendi dhe ndeshen në familjet shqiptare. Absolutisht jam i sigurt që ky vendim mund të jetë shumë i suksesshëm dhe i tillë duhet të jetë.